Presidentin e ikje dhe një model që nuk do të ketë më mbështetjen e BDI-s. Ky vlerësim është arsyetimi partisë Ali Ahmeti për bojkotin ndaj fjalimit vjetor të presidentit Gjorge Ivanov. Kreu grupit parlamentar të BDI-s Nexhati Jakupi ka deklaruar se mos pjesëmarrja e ministrave dhe deputetëve paraqet në të vërtetë lajmin se kjo parti nuk do të mbështesë një model të njëjtë të presidentit Gjorge Ivanov. Pjesëmarrja e vetëm 2 apo 3 deputetëve të BDI-s ishte për të shprehur respekt ndaj institucionit të presidentit dhe jo ndaj presidentit në ikje, ka deklaruar Jakupi. Ai ka riafirmuar qëndrimin e BDI-s është e gatshme të mbështesë në zgjedhjet presidenciale një kandidat konsensual. Nuk janë vetëm partitë politike shqiptare që kanë bojkotuar fjalimin e presidentit Gjorge Ivanov. Don se i ftuar krej bashkësisë fetare islame, Hafez Sulejman Efendi Recepi nuk ka marrë pjesë në seancën e sotme të kuvendit, ku presidenti Ivanov ka mbajtur fjalimin e ti tradicional të fundvitit për para deputetve. Në arsyetimin e ti, Efendi Recepi ka bërë me dije se fjalimi është bojkotuar tërsisht nga institucioni fetar, në dallim nga vitet e kaluar kur përfaqësimi megjithatë ka qenë në nivel më të ulët dhe jo nga kreu i BFI-s. Sot qëllimisht kemi bojkotuar prezencën tonë që të jemi në sallën e parlamentit të dëgjojmë këshillat e presidentit Ivanov, i cili për fat të keq prej momenteve të para deri në ditën e sotme kur po i përfundon mandati i tij, asnjëherë asnjë punë konkrete për institucionin të cilën unë menaxhoj dhe udhëheq nuk ka bërë. Ka pasur raste të ndryshme kur kemi dashur ne të shfrytëzojmë të gjitha instancat duke marrë parasysh se ai është institucioni me vetë dhe duhet të jetë presidenti i të gjithë qytetarëve të këtij nën qielli. Ju kemi drejtuar, por për fat të keq nuk kemi gjetur mendim alternativ pos mendimit dhe vendimit që kemi dëgjuar nga kryetari i qeverisë, ka deklaruar Efendi Recepi. Duke vjuar arsyetimin e tij, kreu i BFI-s ka uruar madje që president të tillë të mos ketë kurrë Maqedonia. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti ka pritur sot në selinë e partisë në Tetov ambasadoren e Gjermanisë Gudrun Steinacker. Ahmeti është takuar edhe me Peter Diu, përfaqësuesi special i sekretarit gjeneral të OKB-s për rajonin e Ballkanit Perëndimor. Ahmeti dhe ambasadorja gjermane kanë diskutuar rreth konkluzave të samitit të Bashkimit Evropian, por edhe për zhvillimet politike në vend me theks të veçantë në integrimet euroatlantike. Ahmeti shprehi minjohje për angazhimin gjerman në kontestin me emrin. Në vendçati takimin e kancelarës Melke dhe ndërmjetësi të OKB-s për emrin Matthew Nimitz, si dhe deklaratet e bashkëpunëtorëve të saj dhe deputetëve gjerman. Ahmeti u shpreh bindjen se qeveria e re gjermane do të intensifikojë përpjekjet për të ndihmuar në mbylljen e suksesshme të çështjes së emrit dhe integrimit të Maqedonisë në NATO dhe BE, thuhet në komunikatën e kabinetit të Ahmetit. Nga lidere në eurointegrimet para 10 vitesh, kur është nënshkruar marrëveshja për asociim dhe stabilizim, kur Maqedonia ishte shumë përpara shteteve tjera në rajon, u gjetëm në bisht dhe pas Kroacis e cila veçme është antare dhe pas Mali të zi e cila është në negociata dhe pas Serbis e cila duhet të filloj negociatat, por edhe pas Kosovës e Shqipëris të cilet janë në hap deri të negociatat. Me reagim të tilë ka dalë sot vëmëro dëpëmëne populore duke e theksuar se me shqetësim i ka pranuar lajmin për vendimin e fundit të këshillit e Evropës që 5 vite më radhë Maqedonia të mos marrë datë për fillimin e negociatave për antarësim. Shoqata e gazetarëve të Maqedonisë ka shpjeguar përmes një njoftimi për gazetarët marrëveshjen e arritur me qeverinë. SHGM informon se një nga akordet arritur është përjashtimi nga rregullimi me ligji portaleve informative dhe plotësimi i ligjit për shërbime audio dhe audiovizive me një nen të ri ku sankcionohet që kufizimi përmbajtjes së medias të bëhet konform praktikës gjyqësore të Gjykatës Evropiane për të drejtat e njeriut. Të dy palët kanë rënë dakord edhe për përfaqësimin e gazetarëve në këshillin e agjencisë e cila do të mbikëqyrë punën e mediave. Për këto qëndrime të pajtuara, qeveria obligohet të ndërhyjë me amendamente pas miratimit me procedurë të dy ligjeve që aktualisht ndodhen në procedurë parlamentare. Ish-kryetari i Ohrit Aleksandar Petreski ka pohuar se mbrëm ka pasur tentim për sulm ndaj tij, por i ka mohuar informacionet se ai ka pasur lëndime dhe se ka kërkuar ndihmë në spitalin e Ohrit. Kishte tentim të sulmi ndaj meje, por ndjehem mirë. Jam mirë dhe nuk ka asnjë lidhje me atë që shkruajnë disa media, ka thënë Petreski.
Dërsa policia e Ohrit ka thënë se po ndërmarrin masat e duhura për zbardhjen e plotë të këtij rasti. Derisa të zbardhet tërësisht ky rast nuk do të dalim me informacione plotësuese, ka njoftuar nga policia e Ohrit. Mjegula e dendur edhe mëtutje pengon komunikacionin ajror nga aeroporti i Shkupit Aleksandri i Madh. Janë anulluar të gjithë fluturime, ndërsa një pjesë e aterimeve të parashikuar janë drejtuar në aeroportin e Ohrit. Për shkak të mjegullës është zvogëluar dukshmëria deri në 50 metra në drejtim rrugor Petrovec-Katlanov dhe Gratsko-Demirkapi. Komunikacioni në të gjithë rrugët magistrale dhe rajonale në vend zhvillohet pa ndalesa në disa vende në për rrugët të lagështa. Në qafat malore dhe vendet më lagështi rrugët janë vende të lagura. Në grykat janë të mundshme shembje më të vogla, veçanërisht në drejtimet rrugore Koçan-Delçef, Vinic-Berov, Mavrov-Dibër-Struk, Demirkapi-Udov dhe Katlanov-Veles. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka deklaruar se gjithmonë ka qenë përkra bashkëluftëtarëve të tij dhe këtë gjë po e bën sipas tij edhe sot në betejat jo të drejta gjyqësore në të cilën po ballafaqohen Sulejman Selimi, Sami Lushtaku dhe së fundi edhe Jakup Krasniqi. Ai ka theksuar se kryetari i Kuvendit të Kosovës Jakup Krasniqi u sfidua nga një intervistim përndjekës bazuar në thashetheme. Lufta jon ka qenë e drejtë dhe çlirimtare. Asnjë proces gjyqësor me argumente gjysmake nuk mund ta ndryshojnë historinë. Duke qenë në anën e së drejtës dhe principeve, kemi qenë dhe të do dalim fitimtar, ka shkruar Hashim Thaçi në rrjetin social Facebook. Policia turke ka intervenuar me gaz lotësjellës dhe topa të ujit natën e kaluar që të shpëndaj një grup të demonstruesve me maska në fytyr, të cilet kanë ngritur barikada nga kontenjerët për mbeturina dhe kanë bllokuar lëvizjen për bulevardin Etibank në qarkun e Stambollit Beyoğlu. Demonstruesit kanë shkaktuar dëme në përzyra dhe bankomatet në rajon. Policia ka paralajmëruar grupin të shpëndajt sepse nuk ka pasur leje për demonstrata.